Skorpi ku është për një shpellë fantastike me figura të mahnitshme dhe histori të tjera të moçme. Është e vetmja reklam televizive që deri më sot promovon shpellën e gadimës. E edhe kjo rallëherë është parë nëpër media. Dhe në fund e pash vet, shpella ishte edhe më prallore se sa në tregime. Përveç që nuk reklamohet, shpella në këtë kohë as nuk vizitohet aq. Po ka edhe ashtu si janë edhe pikë Kosovës, si e vizitojnë për herë të parë shpellën e gadimës, se më herët do një herë si ju ka dhënë mundësia dhe me armë e vizitu, vinë me familje dhe me thonë si e vizitojnë, ju le për shtypje të madhe shpella gadimës. Po këto pak a shumë abiden, ju do të edhe pak reklama pak ma shumë abiden. Në basë reklamës dhe me thonë e shojnë edhe tjerë që ka si në kanë me vizitu shpellën e gadimës edhe ju i pëtë mundësia nështë ta me po në basë reklamës edhe vinë e vizitojnë. Ata që vizitojnë mund të dëgjojnë gjëra interesante për të. Romeo dhe Julieta e presin takimin e 1.500.000 mund të aku me zbeti të dy kristale. Stalaktiti është nasë, stalagmiti është poshtë edhe e bojnë krijimin këtu kristale. O më ja bo ma interesant vizitorve dhe me thonë ju bojnë atë kur bashkon këta dy dhe me thonë një të fëtumë darësëm. Se ka nevoj për një promovim më të madh, e thonë edhe kujdestarët të shpellës. Është evidente që pjesa marketingut mungon pak, i nevojitet një promovim më i mirë i shpellës, në kuadër të ministrisë, ministria do të vetë tiju me promovu. Ka njerëz që vinë edhe për herë të parë, ka shumë njerëz që e dinë për shpellën, po ende nuk e kanë vizitu. Ndërkohë në sezonin e verës, e kur në vend vinë mërgimtarët e turistët ndryshëm, shpella mërmerit në gadime bëhet vend ku është vizituar, e kështu sjell përfitime për arkën e shtetit. Në bazë të statistikave që i kemi deri më tani, numri mesatar për një vit cilët rreth 40.000 persona, që janë të kategorive të ndryshme, ku këthynë vlerë monetarë janë rrëth 60.000 euro që mund jënë fitu vitin e kaluar. E hapur për vizitor vendore turist të huaj është edhe shpella Radavcit në komunën e Pejës, e cila aktualisht menaxhohet nga një kompani private që është autorizuar nga komuna. Momentalisht, dyert e saj janë të mbyllura dhe vizitat në të bën vetëm me rezervime. Shpella është të mbyllën si shpo shiet, tash për momentin është mbrojtjet shëqatës tanë, që është shëqata Aragonit për Pejës, është shëqatës peleologve. Tash për momentin shpella Radavcit është të mbyllur për arsye që është e hapur për turizëm, sezona e cila hapet është prej muajit prill deri në muajin tetor. Ata që vizitojnë nuk kanë pothuajse asnjë informacion rreth saj. Përgjithsi për shpellë si shpellë Radavcit nuk janë të informuar shumica. Do të thotë këtë vit ka qenë nëpër disa televizione këtu të Kosovës, është bërë hapja, disa kemi pasur vizitorë që kanë hapur qyteteve të ndryshme të Kosovës vetëm me pas shpellën sepse e kanë pa në televizor. Kemi pasur edhe si stash vizitor që do të thotë kanë ardhur të Ujvara, më pas në përmjet tabelave kanë po që shpella është e hapun për vizitor. Ndërko, me një promovim më të mirë, edhe kjo mund të siltë të ardhura. Ndërsa në pyqe në juj se a janë atrakcion turistik, a binë turist, binë. Unë e kësha me thonë që binë një numër të knasëshëm turistëve. Po duke u kombinu me resurse tjera, me atrakcione tjera, atëherë përbojnë e kompletojnë një paket turistik. Në komunën e Pejës e pranojnë se nuk është bërë marketing sa duhet, por fokus kanë pasur investimet infrastrukturore të turizmit. Andaj duke parë se Pejën për 2016-ën, gjithnjë sipas shifrave zyrtare kanë vizituar rreth 48.900 turist, këta thonë se nuk do të rrinë duar kryq. Komuna Pejës është në përgatitje në sipër të bordit të turizmit, i cili do të merret ekskluzivisht me promovimin e Pejës si destinacion turistik. Me këtë projekt dhe iniciativë që kemi ndërmarrë me krejt ata vendimarrës, që janë edhe tur operatorë të komunës Pejës dhe aktorë të tjerë, mendojmë që duhet të arritim edhe komunikimin me publikun edhe promovimin e këtyre destinacioneve turistike edhe ta kthejmë Pejën në një votër të turizmit si që meritan. Ndërsa speologët, persona që merren me lumtimin e shpellave tregojnë se veç gadimes e Radavcit ka edhe shumë vende të tilla, por që nuk kujdeset kush për to. Bile vështirë që mund të funksionalizohen. Ka për momentin, sa ka në Kosovë shpella, tërë besoj si spaku dhe 2-3 kishin mujtë me sjenë. Jonë këtë formë, këtë malësit shpellës gadimes apo Radavcit, po matë vogla, po interesantë. Po, sa mundet me pas turizm, ajo është qartja kryesore.
nëse nuk ka ndonjë atrakcion për rreth tjetër ofër në afërsi, për shembë një rreth prej 10 apo 20 km, apo nëse rrugën nuk e ka ofër infrastrukturën, atëherë vetë është pak më vështirë, ka më pas shumë më pak vizitor. Sipas evidencës që ka Agjencia Mbrojtjes së Midisit, Kosova po del të jetë e pasur me shumë shpella. Në bazën e dhënave të Institutit Kosovës për mbrojtje të natyrës, se cili vepron kodër të Agjencionit për mbrojtje të mjedisit, janë të evidentuar mbi 100 shpella dimensioneve të ndryshme. Prej tyre 14 janë në mbrojtje institucionale edhe 2 janë të hapura për vizitorë. Por funksionalizimi, promovimi e reklamimi tyre nuk do të ndodhë, ani pse vendit i sjellin përfitime. Sidomos shpellat cilat janë të hapura për momentin, promovimi i tyre është minimal. Do të ishte e nevojshme, ju e të menojshme, dhe do mos dëshme një promovim maj mal e shpellave të Kosovës, me qenë se paraqesin një pasuri shumë të madhe, edhe mund të paraqesin edhe burim financiar. E pse s'promovohen këto shpella? Mungesa e budgetit është faktori kryesor, me qenë se mjetet cilat ndohen për shpil, ndohen vetëm për mbulimin e pagesës e cicerënve edhe stafit menagjus të shpilës. E për adaftë si nga dimin e shpilat tjera të vendit, qytetarët kanë fare pak informacione. Të ndrejten shumë rral i qesin e për televizionë, shumë rral. Edhe njerëzit janë pak të informum me shpilat që janë në Kosovë. A për i media njërë që kjo në grypë që është i për qesin ka njërë, se jështë. Aktualisht në Kosovë, shpellës së radavcit asaj të gadimes, shpellat e tjera nuk kanë infrastrukturë për vizitor. Një e tillë është edhe shpella e Arushës që gjendet në fshatin Kaçandoll, për të cilën Klan Kosova pati raportuar më parë. Ani pse mungon infrastruktura, gjërat e bukura brenda saj nuk mungojnë.